këtuj për e të vëzë të e parë të marketingët, në u dashme nolë që unë zëjë si të ota. Ja të kanë rëjë, ja të kanë rëjë meqë. Meqë që s'pë kalë zënë që të kanë rëjë në qipni. Jo, në që më di një majeri, më në më rëjë, po... Ja, ja, me kalë zëmë në jetë që sonte që i kanë rëjë qipni. Unë ja foli me një herë. Nuk e në gjollë mo, ata asë njënë, po më dhe pi... Jo, po, kënë ka firakina, kënë po duke. Jo, jo, spira. Nuk janë gjollë të më unë ti i ke vroa, që shë problem? Jo, i ka vroa zutje, se në mërëna dy vite, dhe më dhonë, asë njënë i monë prej aty në 12 vetëve, si janë gjollë. Ti pretë pantallë të shkurtë. E, që që le në veri, kë momë s'ma livdojnë verën, nëse se... Unë e në verë së kjo, po e në verën si antifashist e respektoj. Po denë mi për... A donë mi të një deklaratë e sari Berishës, falë, për e në verën, e kam regjia në Dalqen, që ka thëtë ishë kriministë i Republikës Shqipërisë, ishë prezidentë i Republikës Shqipërisë, Sali Berisha, ishë të ngujmë. A fetë, më falë, po thëmë a priori, jo me të ndalu, ti mund është ka dush me fulë. A fetë në që bëdin Sfahiju ka shenjë të politike e shëqërure. A të ngujmë? Po kë mjek, i cili i ka nejtë, veç kom që halonë vërhujës. Po, a të ngujmë? Regjia? Në për shumë intervista, doktor ke deklaru që Kosova shqit nga Fadil Hoxha dhe Enver Hoxha. Nga Enver Hoxha, primarisht, pastaj Fadil Hoxha, pa diskutim, sepse, Cadri, ka një letër Enver Hoxha, po i lam luftën, po mas luftën, i drejton shokut Stalin, ku i thot, shoku Stalin thot, edhe për çështje sigurie thot, ne mendojmë se Kosova duhet të jetë me Jugoslavinë. Dhe ka një gjë tjetër. Se domethënë ne kemi fatkeqësira në jo vetëm në memorie, është vërtet apo kemi disa probleme tona te si shqiptar. Edhe në vitin 82 tek titistët a i thot, nuk veprova gabim. Ashtu nga thot shëmenja i, me thot, po them se nuk kam vepru gabim. Unë mund përmend këtu me 10 dokumenta. Fadili e vërteta është që abrogoj në një mledhje në Prizren vendimin, ose miratoj vendimin që morë në Beograd nga Rankovici për Bunjanin dhe Fadili nëllë i këshilin në Prizren dhe e abrogoj. Tani, naturisht e abrogonte se abrogonte Fadili, ajo ishte abroguar nga Shqipëria dhe Beogradi, por Fadili. Dhe ka një përgjegjësi të jashtëzakonshme në masakrat që u kryen në Kosovë. Sepse Kosova kishte një, Kosova e kishte në lëkur, në shpirt, në zemër, plag të epushtimit serbë dhe nuk gënjehej në një kohë kur brigadave tona qytetarët e Kosovës i thrisnin vlezër mirë se erdhë, këta u thoshin bashkim vllazërim me serbë. Ata kërkonin bashkim me Shqipëri, këta u thonin bashkohen me serbë, këto janë të gjitha të vërteta. Dhe morën pjesë, i kanë duart me gjak gjerë në Bryla, në masakrën e Tivarit, dhe që ka ngelës, se masakrën Tivarit janë ekzekutue si pas historianve nga 2.000 gjerë në 6.000 shqiptarë, fështirë të gjerë ashtu, po shumë më tepër janë ekzekutue në gjithë Kosovën pa unisë për në Tivar, në të gjitha këto me kismarë. Po, regjia. Nalë mërë, heqë këtë farë rëndë. Pse? Po kërë rëndë. Pse o rëndë? Kësë të kur me heju në kirurgji. Më spori e spori, ku i kam su këtë fokte? Me thonë mirë pa u sholle, Enver Hoxha, Fadil Hoxha. Letrën thaj e ka dërgu Stalin. Ma jëbre, shfarë bre, po une letrën, une e kumë pëtue. Une e kumë marë letrën në Beograd, në fundin e Koqit Zudit. Qka thënë letrën? Ma s'ni ju lutëm. Ma s'ni, ta e në renta. Ta për politike, për fotele, edhe nërën e vetë e shojnë. Kjo është marrëdhënia e shqiptarët. Nuk është e vërtetë. Letra është shkrua me 2 shtator 1949 dhe është dërguar Stalinit. Çfarë thot? Enver Hoxha, ku i thot se Tito
dhe Jugoslavia, Rankovici, Gjilosje, kompania, po pregaditën në vistët shqiptare me johie grave këtë ferezjen. Se mu adaptua, sikur që është ndaluar ferezja në Turqi, edhe me krijua kumën Turqë. Prej 1914 Turqëve në Kosovë 48-ën, 53-ën me këtë politikë, të tyre bohën 54.000 Turqë në Kosovë. Ka erdhën ata, pe i morsi erdhën, pe i në kriju me stupës, me intriga, me punë të ulltat, pista. Edhe, që ndodhe, vdi Stalini atje, Stalini ka qenë një vrasës, kuptohet, na e dim atë punë. Por, Tito e bëri marveshën gentlemane, që tu ta kumë, po, gentlemane me të shpo. A, shto, Tito Kyprili. Kyprilia ishte me origjinë shqiptare. Edhe e bëri atë. Mirë po sa i takon Tivorit. Masa për Tivorit? Ju lutëm, Tivori ka të bëj me Milovan Gjilosin. Unë ai ka të bëj me dokumentacionin. Boba i Milovan Gjilosit e ka vro i Saboletinin. Neve ne ka thonë oficerin mjedis Beogradi dhe kemi bërë film dokumentar me atë oficer. E ka vro gën edhe është orë limon rëshitit, e vëna janë këta. Pa. Edhe une ne ka thonë mjedis Beogradi të qojtaj e kumë vro atë burë vegan. Edhe mu e mbrejnë dërgjegja më kanë thonë se jeni historian, jë morë me kërku falje se une e kumë vro gën, se kumë ditë kush është. Baba i Milovan Gjilosit. Jo, ai oficeri ushtori. Nikola Gjilosi ka vrarë. Baba i Milovan Gjilosit. Edhe ja ka marr pushkën. Ti do mi tani që apo ti? Na se jes bërç. Po. Çka bën? Milovan Gjilosi e merr familjen dhe vendoset në një katon pesë aty. Po mos të indet apo? Palaco vendosen në pesë. Nuk e di ku. Drenicës. Po mos të indet katon, është me vlogjin. Drenicës është edhe vetëm 2-3 herë kanë rruar vënën. Edhe shqiptarët ju kanë hak marr. Po. Kur fillon tash mobilizimi, krejt për luftë, krejt për front, Milovan Gjilosi e jep urdhën. Tragedia në Qeverinë është dosh në ndodhën në Shkodër. Aty, po, une jom autori librit Tragedia Tivorit. E ka shpëtue një oficer i Enver Hoxhës, është quajtur Hysni Vula. Se e ka shty atë sërbin, kënë se për vret, edhe tani i kanë vronja 30 të buna, aty ka e kalojnë bunën. Eta, kërë kanë shkuën të varë, unë këmë shkuën, është një shpelë të gjemin, thua. Edhe këmë morë një tëj 50 metra, e këmë lidhë me gurja të në fundë, e këmë shkuën se ku fundat i kanë morë i kanë gjuat një shpelë. Edhe hajde, dikure po është një skofën ajo, shpelë rejdetja, ka shpelë aty pëllatë, edhe jëmë këthuje nimi